Presidenti Amerikan Joe Biden ka mbërritur në Belfast në nisje të një vizite katërditore në Irlandën e Veriut dhe Republikën e Irlandës. Në aeroportin ndërkombëtar të Belfastit, Biden u prit nga kryeministri britanik Rishi Sunak. Vizita e Biden zhvillohet në 25 vjetorin e nënshkrimit të marrëveshjes së të premte së mirë, një pakt paqe që i dha fund rreth 30 viteve konfliktit të dhunshëm në Irlandën e Veriut. Shtëpia e Bardhë ndërkohë ka përshëndetur progresin e madh që është arritur që kur kjo marrëveshje u nënshkrua në vitin 1998. Në Irlandën e Veriut, ndërkohë situata politike është e paqëndrueshme, për shkak se qeveria u rrëzua vitin e shkuar kur Partia Demokratike Unioniste, një nga më të mëdhat në parlament, u tërhoq në shenjë proteste kundër rregullave tregtare post-Brexit. Ndërkaq, gjatë qëndrimit të tij në Irlandë, Biden, i shoqëruar nga motra dhe djali i tij, do të takohet edhe me të afërm të tij irlandez.